Edhe për sonte, kam pati sa musa perë që më kanë po shumë kënarë. Vacinëri fatë që vjenë e familjës jashoj që e dhajnë këtë familjë për një rinë tonë. Qithashtu, vacinëri, ramu shumë e dike që dhajnë sakrifikoj familjën dhe për rinë tonë. I ju përkullën qitë mojë sakrifica dhe t'juve. Janë një ushtarit ma i vëmë t'juve dhe kom që qdo me e për sotë që e vëmë tjetë. Tjetë e mirë për vendin tonë, tjetë i shemë për të mitë tonë, për të harëmë tonë që sa do pak që mundonë për vendin tonë, edhe nëse është vëtë një fjallë mirë, atëherë më në vazhdo dhe një dej për pak në nëmë, që të që Kosova ka nevoj për gjerë, e dua, e dua, e dua!